puna je institutit të studimeve të krimeve komunizmit pa diskutim meriton një përgëzim nga çdo deputet. Unë e di që ata meritojnë edhe mbështetje, por ju as ja u keni dhënë, as keni për t'ja dhënë. Unë e di që ju e përdorni thjesht për propagandë edhe këtë seancë, sepse ju nuk jeni asgjë më tepër. Disa për ju janë akoma ata që duartrukisnin, larg qoftin, kur ai adhuronte Stalinin dhe Mao Zedongun, dhe po ju kujtoj sot këtu se sipas një autori francez, Stefan Courtois, është studiues francez, Mao Zedongun për 4 vjet e para vrau 65 milion kinez, ky ishte efekti komunizmit, ndërsa Stalini 40 milion. Ju kujtoj që lufta e dytë botërore vrau gjithsej 28 milion. Dhe Hitleri sot nuk përmendet askund, sepse gjithkund kryqëzohet çdo kush që e përmend, dhe me të drejtë. Ndërsa këtu ka jo që e përmendin, po këtu është mbushur kjo pjesë këtu me adhurues. Këtu keni edhe ata që kanë duartrukitur, larg qoftin, kur ai adhuronte Hitlerin dhe Mao Zedongun. Ndaj askush nuk pret që ju të vendosit drejtësi për krimet kundër komunizmit apo respekt, sepse ju jeni vetë disa këtu inkuizitor dhe disa të tjerë jeni pjella të inkuizicionit të asaj kohe. Pra, është pak të themi që ju nuk jeni ndarë nga ai regjim. Ju sot edhe mënyra se si qeverisni, tregoni që keni të njëjtin mentalitet, vazhdon e njëjta metodë, pak më e kamufluar, pak më e modernizuar. Ju nuk kemi asgjë tjetër, vetëm një zgjatim në formë dhe në përmbajtje i diktaturës dhe i komunizmit. Në thelb, ju keni një gjë të përbashkët me atë regjim. Ju keni sundimin dhe jo qeverisjen. Mjetet pastaj i përsosni rrugës se koha ja kërkon. Komunizmi dhe larqofti konsideronte armiq të gjitha ata që nuk ishin si ai dhe nuk mendonin si ai. Edhe ju, të tilli trajtoni. Ju kujtoj këtu thënien e Skënderbeut tuaj pas 2013-s që 1 milion shuplaka i konsideronte 1 milion grushta kundër opozitës. Pra ajo ishte një shpallje armik i opozitës nga lideri juaj, sepse ky është mentaliteti juaj. Tani çfarë bëhet? Çfarë bëri komunizmi? Mbolli frikë dhe terror. Të njëjtën gjë bëhet edhe ju. Ça ishin 50.000 të burgosurit e parë të 2013-2014-s për një pjergull çatije, për një dritare, për një parvaz, apo për 5.000 lekë të vjetra dita pa paguar. Të gjitha ishin strategji terrori, siç ndoqi Enver Hoxha dikur e ndoqët edhe ju. Çfarë bëri diktatura komuniste në atë kohë? Zhduku me një tërën të lapsi duke i sigjinosur, duke i përzonë dhe duke i burgosur shtresën e mesme. Çfarë bëri Skënderbeu juaj? Të njëjtën gjë, një kastë të vogël të pasur që kanë gjithçka, gjithë pasuritë e këtij vendi, dhe zhduku shtresën e mesme. Edhe një tentativë që patën profesionet e lira për të shtresëzuar si pjesë e shtresës mesme, gjithçka thikën mas shpinë për t'i zhdukur dhe për t'i varfruar. Po pse? Në atë kohë komunizmi varfronte shqiptarët sepse donte t'i sundonte. Të njëjtën gjë bëni edhe ju. Të njëjtën gjë bën edhe Enveri juaj, Edveri juaj. Po pse? Sepse vetëm kështu mund të mbjetoni ju në pushtet. Çfarë kishte diktatura? Kishte sigurimin e shtetit, armë në duart e saj. Çfarë ka Edveri dhe sistemi juaj sot? Ka patronazhistët, një segment që zëvendësojnë sigurimin e thjeshtë të shtetit, ka skapin e partisë që zëvendësojnë Arianit Çelën, pra dumanin vend të Arianit Çelës, skapin vend të persekucion, gjukatave dhe prokurorisë asaj kohe, e njëjta gjë. Çfarë bënin komunistët në atë kohë? Ata vidhnin paratë e shqiptare dhe i bënin bunkera, edhe vilat në blok. Çfarë bëni ju sot? Ju vidhni më shumë se komunistët. Ju vidhni 100% të taksave shqiptareve dhe çfarë bëni? Resorte në bregdet, vila pa fund,
mira llogari në vendet offshore, ju bëni inceneratorin që nuk ekzistojnë, por që vazhdojnë shqiptarët paguajnë për të, ju keni pesdën. Skem korruptive mafioze sikur ndonjëherë tjetër e parë kjo. Ata bënin ligje për t'ju marrë pronat shqiptarëve. Ju bënin ligje po të njëjtat për t'ju marrë pronat, por ju i kamufloni se janë ligje për investime strategjike. Pra, Olta apo Plubgjoka duhet marrin pronat e të tjerëve me ligjet që i bëni ju, një lloj si në komunizëm. Enveri e shiti Kosovën se dashuronte Druzhe Titon. Edveri e shiti Kosovën dhe shpall armik Albin Kurtin, kryeministri i Kosovës, sepse dashuron brate Vučićin. Kjo është dashurie pa matë dhe shqiptarët e kanë parë, identik. Çfarë bëri Enveri në atë kohë, çfarë bër Edveri sot? Enveri në atë kohë shpalli armik e opozitën dhe bërte gjyqje popullore deputetëve të opozitës, i burgoste, i pushkatonte. Çfarë bën Edveri juaj sot? Po, e shpall armik e opozitën, e linqoj, një identik si Enveri asaj kohë, dhe gjyqje publike, ajin me Arjani Qelën, ky me Altin Dumanin. Në shkeret, po të paktën Enveri vërtet, i burgoste me ligjë, Edveri juaj në shkelet kushtetutës dhe të kodit penal burgos Sali Berishën, tenton të burgos në shkelet kushtetutës Fatmir Mediun, Ilir Metën, burgosin me provat falsifikuara Belerin, survejon gjithë opozitën. Edveri sotëm e njëta skep i merë peng në atë ko Enveri e zhduku dhe krijoi një oponencë Bashkime Profesionale Frontit Demokratik. Të njëjtën gjë po don të bëj Edveri juaj sot. Përqar opozitën, rrëmbej vulën, e bleu, e korruptoi dhe futi në xhep ish kreu në opozitës dhe tani i burgos të tjerët dhe kërkon të qeverisë me Front Demokratik përsëri, duke i shpall luftë opozitës. Tani, Enveri në atë kohë gardhë me gjëmba bërë i Shqipërinë dhe nuk i latë e iknin. Ndryshe Edveri juaj, Shqipërinë nuk e mbyllte dot në gardhë me gjëmba, sepse ishim ne Partia Demokratike që liberalizuan vizat dhe futën vëndin NATO, dhe këtë se bëndot, po qëfar bën? Aplikon teorin e Qubrilovicit, ndër shqiptar, si teoria më fatkeqe për shqiptarët, dhe marë miqësore, shpopullim të Shqipëris dhe Shqipëria të mos ekzistoj. Dhe pastaj thot, jo po, nuk i largova unë, 1 milion shqiptarët, nuk i largova unë. Tani, çfarë bënte dikur Enveri? Propagand, asnjë media të lirë, Zëri Popullit, Bashkimi i Rinisë, Zëri i Rinisë, ishin media që bënin ditirambë dhe fresk diktaturës dhe diktatorit. Ndërsa Edveri sotëm i ka kthyer gjithë televizionet, gjithë portalet, një lloj si Zëri i Popullit, si Zëri i Rinisë dhe si Bashkimi, si Gazeta Bashkimi. Nuk ka oponencë për media. Jo, mediat kanë detyrë të bëjnë ditirambë, batërdisë që i bën Edveri i juaj, ndryshe i pret fundi që i priste kur ata reagonin ndaj Enverit të dikurshëm. Pra, kjo është e gjitha ajo që mund të flitet sot për ju. Enveri dikurshëm ishte ai që kishte pushtet gjithkund. Edveri juaj barazohet me të se ka pushtet në çdo qelizë të shtetit shqiptar dhe kontrollon çdo gjë. Por ju them, fundi i çdo regjimi është i njëjtë. Mos e harroni, kur regjimet nuk kanë fund të lavdishëm. Dhe sa më shumë Edveri juaj të rris represionin dhe persekutimin dhe shtypjen ndaj shqiptare, aq më i palavdishëm do jetë fundi i tij dhe fundi juaj. Çdo regjim
është rëzuar dhe dritë diktatorët e çdo regjimi gjithmonë nga vullneti i qytetarëve kanë mësuar. Ky do jetë fundi juaj, fundi i hajdutëve dhe kriminalëve që sot janë në pushtet. Fjala për zotin Petro Koçi, përgatitet zoti Kastriot Pinroli dhe më pas zoti Fadil Nasufi.